Ngjarja e rënde ndodhur dje në qytetin e Durrësit, ku një grua vrau veten, ka çuar në pranga bashkëshortin e saj, i cili është efektiv i policisë së shtetit, dhe arma e përdorur nga gruaja për t'i dhënë fund jetës ishte pikërisht arma e tij e shërbimit. Sipas njoftimeve, policia e shtetit në Durrës ka nisur hetimet për zbardhjen e kësaj ngjarje dhe identifikimin e shkaqeve që çuan në vet flijimin e 47 vjeçares Merita Hajdari. Burimet jo zyrtare bëjnë të ditur se çifti nuk kishte një jetë bashkëshortore të qetë, pasi grindeshin shpesh. Madje kjo ishte diçka për të cilën kishin dieni edhe fqinjët. Sipas të gjitha gjasave dhe disa dëshmive të mbledhura, edhe natën e ngjarjes bashkëshortët ishin grindur dhe pas disa orësh ishte dëgjuar edhe krisma fatale. Tani Sherif Hajdari, efektivi policisë së shtetit dhe bashkëshorti i gruas së vetvrarë, është arrestuar pasi dyshohet se me veprimet dhe mosveprimet e tij është bërë shkak për krijimin e mundësive që gruaja e tij të vriste veten. 47 vjeçaria i dha fund jetës me një plumb në kokë duke përdorur pistoletën e bashkëshortit. Mbetet ende mister mënyra se si arma me të cilën ajo kreu vetvrasjen përfundoi në duart e saj. Për këtë arsye, nën akuzën e neglizhencës dhe të shkeljes së rregullave të mbajtjes dhe sigurimit të armës së shërbimit, policisë Sherif Hajdari ndodhet tani i izoluar në qeli.